Përshëndetje, për ata që nuk na njohin, unë jam Jehuna. Unë jam Jetuni, njerëz, mirë se keni ardhur në kanalin tonë të YouTube-s. Sot kena bën videon pyetje dhe përgjigje me Sabinën. Unë i lexoj pyetjet, pyetjet i kam marrë që na i keni bën në Instagram, e Jetuni përgjigjet. Edhe Jehuna. Edhe unë ka pak. Ja fillojna me pyetjen e parë. Cili jeni ma xheloz? Jehuna, me thonë, edhe vërtet është. A prana? Se ka njerëz që prana vëzin e life atje. Ja, do të jena xheloz, ama me një xhelozi të shnosh. Unë jam pak ma shumë se kë, më thonë, Kjo ama pak ma zajf, më në dashninë, në ato në farë xhelozinë, pak ma që. Nejse, pyetjen e dytë. A e ndron Jetuni djalin atë një mon shpesh? Jetuni më mon shpesh. Në fillim me kum ndru. Në fillim kur ka ardhur djali. Amo tash e pse ja ka nis mu rrit djali pak ma zë vëllai se. Edhe ma tron. Pak ne. A dhe Jetuni më mon, unë një mon shpesh, kur të është në shpe po. Ich liebe Juni. Çka i ka pëlqy Jehonës te Jetuni ma shumë ti? Mu më ka pëlqy ma shumë te Jetuni sytë e tina, se i vizlojnë i qysh. Afro, afro, ma gacë nasha si kam po bëshme. Po nja. Ok, po. Sytë më kanë pëlqy ma shumë ti, ja, se i vizlojnë. Se dhe njëjti ki më... Ja, ti ki pak ma qelta. Më pyetje aty sa kanë bërë, më vetë kanë qenë përgjigj më shumë me që të jena. Allah. Ha? Komplet. Oh, vizi. Edhe unë ty. I shlebete. Që më në i shlebete. So, pyetja tjetër. A bani fitness? Unë në fillim Qysh po shihet ti tani ban fitness apo si Si balen. Zero, po. Fitness më bënë më herët, ne? Një vjet e gjysmë, më me thonë shtu. Me ndërprej, Ja. amo tash nuk baj fitness, amo këtë shtëpia kanë herë ushtroj, më thonë. Amo jo. E unë hiç nuk bëj fitness. O, hiç nuk ma don. Javën e kalun ju mënu pak me bë këtë në shtëpi, amo Në flet menojnë që të i bë fitness normal. Ne, as pak hiç Se hiç hiç. që e rozaj për sezonist. Ato Amo, s'ka vetë bo. higienës e kam pas, amo kur nuk më bë dhe kur nuk bëj edhe O, besoj që kam e bo. Se s'ja dal hiç Ne. të. Vëlli tu më thotë shpesh, po jo, hajtë ushtro pak edhe sa. Amo, Amo, unë do në kam janë nisa pet. Ja po. Beso. normal. Kush ka shkruaj i pari? Unë e bo. Je tu një ka Unë e kam shkruaj shkruaj i pari. Hapin e parë kam bo unë. Sa vjeçar jeni edhe sa jeni të gjatë? Unë jam 24 vjeçar, jam një 85 i gjatë. Unë i kam 22 vjet edhe jam 1,69 i gjatë. Po, po, po. Zgjata Cila e është? pyetje. I shkretni. Ku jetoni aktualisht? Ja, aktualisht, ku jetojnë atë? Në Gjermani. Në Gjermani. Na jetojnë në Në Gjermani. Kaiserslautern. A i nimon Jetuni Jonës në kuzhinë? Kur të është në shtëpi, do më thonë, kur nuk shkon punë, unë nimon shpesh, sidomos kur ta bëj dorkën, kam marrë me bë mishe. Ja, që të pa krejt me të. Jo, salatën dhe Sa në më ne kërita. gëmyzë, sallatë që janë që që bjen gëmyzë, dhe, ose gëmyzë. Gëmyzë. Me bën sallata dhe zovas mishin, Ose i që bën. bjen shqip. Edhe mu më pas ka pështjel. Shku në koq që i bjen gëmyzë, që marru. Jehona, qa të pengon të Jetuni, najsen, pyetja është edhe për Jetuni. Për të gjithë tani unë e përgjigj në evolusi. Mu, çka më pengon të Jetuni, për ditës parë që ardhë këtë në Gjermani, dhe alo që tash, kush se kupton. Unë për shembull çuna në sabah, bëjna 7-3 orë, dhe ta fshi banesën kështu komplet me rroj, që jena na shpëtort me rroj. Jeni të një pi punës, për 3 minuta ma ban kërsh. Qatë qysh, e gjun jam në qërop, këtë qyshin tjetër, kur dashë qëropin tjetër, dhe në banjo, këtë koridorin e mush me tesha. Tani, Bëjmë banjo. qa është ma e këtë këto, si më kur jalo. Në banjo, shka bën. Këtë ma bën banjën ujë. Po, se ka të shumë më të më shumë Po, po, bëj atë, pa shafa më, Edhe po, gjatë po, i po, thonë, jeton, mos ma mush koridorin tesha, po hem banjo. Kjo jo pi derës, më njerë Po, gëzohet po. që orë pi punës, më njerë. Jo, mo njerëz, njerëz ku jepi Shliru. punës, ko qep më shliru, po kupton. Tash ti është pyetje edhe për mua. Çam pengon. Hajde, tash e di çka kemi thonë. Normal që des të më pesë një, inshallah kishin krye. Inshallah kishin krye. Shtënë në krye. E të lënë lënë. Dhe me thonë njerëz, mu më pengon dhe Jehona kur t'ja nisi me u bon gati për me dalë dikun, no, egal, ku në shopping o dikun me dalë me Jehonën në qytet, unë e kam qef me më lanë të qetë, me mi ndreq flok, mi hjek rënë edhe kryna ma shpejt. Edhe kjo Jehona, normal veshet ma shpejt, që thonë ka, për me e ka ma shpejt se unë, veshet ma shpejt, edhe vjen te une, Schatz, që, sorry, vjen dhe thot, Ej, Schatz, e, flok mi bo, e, mi ly, a mi bo të vetla që shtë më të holla më trasha, edhe më thonë, kjo më ba pyetje mu, unë e kam të se më do. Se në qoftë se unë i kam durt me gel, njerëz. Me ose dhe një me mast, kur të du mi ndaj flok, që se kja e nisë pyetën, nëse më më koncentru i prishi flokët e mia. Edhe shumë bëna nervoz. Që to më pengon shumë. Lejën, harrueve. E kam me vet apo do na mirë apo do na keq. Mund veç, problema, po. Po vetë më së kryna, po, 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 Po të po vanush që. Po, në në po, në. Okej, kam më në mos me. Gjë këtë kërë jo, po. Okej. Pyetja e radhës. Së cilën me marrë. Ke gati njëjtë më bo pyetje. A mendoj që shpejti tuni ka me ta bani prank? A jo, po, prank E tash me ka bu një, dy. Tri. Tri. Tri pranka ku kanë dhe njerëz janë shumë të mira, besoj. Kanë me ardhë edhe pak pranka tjerë që kam i bon, se po du mi lidhë komplet mi bon, mon një video me plot, Po me dhe plot ne pranka, një kupton? video, më kom shumë prank. Edhe kam i postu, kam i post pranka të ndryshme, në shtëpi, jashtë, në rrugë, në për shitore ose dugana që në në market, kanë më kon videot shumë të mira. Do të mi pritë, e dini që, e di që jeni të i pritë në qef. So pyetje Bang. tjetër kjo është për ty. Opa. A e jeton, a e di me imitu një aktor? Një aktor me imitu, po unë... Gjeki. Gjeki ndi me imitu, edhe prej politikanëve Ramosh Haradin e imitoj mirë, ma marrë maja që mirë në këtë tash. Hajde, E një Gjekin e gjë. imitoj pe dikon ndonjë e imitoj mirë apo po di. Pasha pa më lobo, nga mi rrepeton. Me lajm, me lajm ai të të ama me ama me me lajm ama me ligunën, me liguna ama me lazim të të. A diçka ne këtë punë, ne këtë punë. Edhe Ramosh Haradina është me pika të shkurta me imitoj kur në ishte, po normale u imitu gjithë kënë punë me. Edhe supta duhet që këtë vërë Po më më harru. Je flok tash, Është ke harru. është një lloj pus një u shpëgjesë. Ramosh Haradinaj është. Përshëndetje një, mirë se keni ardhur në videon tonë të parë. Unë jam Ramosh Haradinaj, ju përshëndes gjithëve dhe ju dëshiroj një ditë të mbarë. Faleminderit shumë. Respekt Ramosh Haradinaj me kravatë të kuqe. Ke ke Ramosh Haradinaj. Okej, pyetje tjetër. A o që kjo është interesant. Kur jeni në qytet, a keni ndaj fjalë që s'jeni dakord me njëri tjetrin? Unë e bëllin shka iki. Për para kur se kena pas djalin, nuk ka pas shumë bërë. A të ndaj shumë qytet, shlirë, mirë, të më thonë, së dish me hyp në për lifta, sa herë ta marr djalin tash me kolicë. Edhe ky shumë priton, se të hina në mall, e din që kam me shku në lift, më atje, më le knajs, jam këqë largët, në basë të sajs largë, do jam pak Se ma në qytetin, në marrë qytetin tonë është një, që më thonë, një qytore e madhe është me këtë sen, Mall. mall, tjere, mall, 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 Si edhe odi mall ose diçka. unë pengon shumë. E, Edhe seni ti ma shumë. priton me njerë si dolëm, këne gëzove që po dolëm, atë Po, ama Kena edhe qenë seni si mund dolo. që më pengon. kë priton. Ta cik janë, seni mund që më pengon. Te hëna është që hene e këshyrë një sen. Ka shpesh raste ka shamë që e këshyrë, sikur sot me donë qatë e këshyrë qatë sen, që edhe hen qatë butekin, qatë marrën qatë kohën, që e fijen pe unë para se dizel, edhe egal ku. Mango thire shamë dhe plot, edhe hen këshyrë, nëse dalë ma pet, na prap hen qatë edhe këshyrë, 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 mas prami më thot, a dhe hecim s'pas ka sen. A dhe që kjo është kulmi i kulmit. Po do të me këqyr me ditë a ka diçka nëse. Ja ma na vaj, Kemi të një kohë që të me hi, me këqyr, me marr sanin edhe po me dhe dalë me njerë. pëlqen një sen e merr edhe hecim. A mu më vim ku, me provu. E thirr nanën, ndihma publikit, mami e kum bë qëta, ja qen një snap, ja thirr motrën, daj, çika tezës i thirr ane edhe ju. Kada, kada, kada. Mos e s'ka. One, u fasha baba baba po murta misione. Çekin me se. Unë njerë gjumë jo merr të prita, po e gal. Kështu E që veç pak para. gratë janë qëto. A di çfarë do të thonë që ke vrata që të ti? Blokazh, nale, nale. Okej, vazhdojmë me pyetjen tjetër. Nëse, kat, stop. Kat, stop. Tjetër. Kush e ka shpreh dashninë i parë, jo na vetuni. Ape çik sa. Ape, çik, çik. Normal që ka shpreh jetuni i parë. Apo po normal apo. Normal nuk e pëlqeu. E kum shpreh edhe kum marr. A keni vendos për pushime ku keni më shku në këtë vit? Si vjet nuk besojmë që kena më shku dikon, edhe na me bo më shku shkujna në Kosovë. Kosovë të tërkon nuk shkojna, ama s'besoj si vjetë që shkojna. Masi na kon dimni që është për vitri, ta këshyrim të na shpejt e shpejt vendosëm. Po për moment nuk e kemi në plan. Jo normal i vogël edhe në qatë kohë është pa problem me shku me balon, me fluturu është pak vështirë dhe shtrajt. Menoj, shumë shtrajt bileti kanë që dhërë, edhe mo... Ama dhe i na kom. Po, kena fluturu që tash, ama problemi është që... E ko ju një bashkë qatë më është që s'rën... Hesrën, ama vijnë dorë në maj. Për mu e galo, dhe më shumë më një rëna. E mu e veçane, unë e hikë më shumë. Ama mu po më dhimet je, na... Më dhimesh. O, si jam një zë e baba, ju dhimë jo. Atë mëra, pytë tjetër. Cili e dan njeriu më shumë tuni apo ju? O, ne. Definitivisht që besoj që dytë njerëz që të dojnë. Kjo thotë unë, unë them, unë, unë, ti ai, ja, unë po them dytë njerëz që të dojnë. Unë atë mënyrën tame, ju në mënyrën e vet. Jo, një është, se di. Të shka, jo, një. Me du jo një shumë e dojnë. E kena djallë astrit. So njerëz, kjo ishte videoja jonë e parë, pyetje dhe përgjigje. Shpresojmë që ju ka pëlqyer, nëse ju ka pëlqyer, lënë një like da, bën edhe kanalin ton subscribe. Shumë thash mirë. Edhe lena naj koment ato poshtë. Mos harroni njerëz, subscribe, që të po të gjithë zërë. Sub. Mos harroni më sub, për të më shi hat. Mos harroni njerëz këtë bo subscribe edhe me bë komente njerëz sa më shumë, nëse video ju ka pëlqyer, edhe më na ndjek neve në Instagram. Jeton Jehona. Okej, wir sind der Shqipe Albena unser Shqipe Albena. Ju do shumë shumë njerëz, kalojmë në radhën tjetër. Tjetër. Du weißt, was ich mach, das ist Fakt, alles klar, fick die Bildzeitung, fick die Bildzeitung. Und die 20 Minuten such wieder irgendeinen Grund, nur um wieder was zu schreiben, pack mein Bett auf diese Seite, aber alles gut, solange eure Auflagen steigen. Die Angst in euren Augen, ja ich seh das. Jeder Schritt, den ich mache ohne Fehler. Ja, ich bin so wie immer wieder Thema. Jeder Tag.